Miqtë e mi, jam pranë profesor Gjon Shllakut, kompozitorit të njohur shkodran, dhe jo vetëm, natyrisht ne do ta përqendrojmë vëmendjen tek kënga e njohur shkodrane si një himn i muzikës lirike dhe jo vetëm, kënga Lule Borës. Profesor, përshëndetje dhe duam të dim variantin tuaj dhe historinë e Lule Borës. Me thënë drejtën, për një këngë të vetme, është pak e vështirë me folë, sepse duhet një studim i veçantë. Edhe Shumë variante. plus që ka dhe shumë variante, por ma e përgjithshme është ajo që mi zotnon, që kjo është një këngë që është kushtu dikuj. Edhe sikur se është diçka normale, i dedikohet një këngë e cila është i kushtohet një lule, por praktikisht mos asaj lule është një figurë, ha? Simon Gjoni është autori i kësaj vepre, po themi, dhe sigurisht në rinin e vetë, ajo është e lidhur me vajzën të dashurën e tij, të paktën unë kështu, sepse herë mas here janë paraqit variante të ndryshme, të cilat mund të kenë gjithë secila vërtetësinë e vet, po kjo për mendimin tim nuk ka një rëndësi shumë të madhe, sepse është një kuriozitet, nuk kërkon të bëhet një hulumtim më i thellë. Vlerat e kësaj këngë janë në atë që ne do të themi tash në vlerat e saj. Po, profesor, pse ndodh të kemi kaq shumë variante për këtë këngë? Pse ndodh që një pjesë e mirë e vajzave shkodrane kërkojnë të identifikohen si Lule Bora e Lule Borës? Pikërisht sepse kjo është këngë e bukur. Edhe derisa kjo është një portretizim i bukur, atëherë ato vajza, gratis ma, sikur se mund t'jenë të afërt të tyre, kërkojnë që t'ja dedikojnë mase një personit vetin, sepse kjo është një portret kaq i bukur, sa që duket gjithë secilit i duket sikur i gjet gjyshes vet, nanës vet e tjerë kështu me radhë. Prandaj them që për këtë, kjo është arsyeja. Pastaj është edhe një moment tjetër, sepse vetë autori nuk e ka thënë që ja ka dedikuar dikujt. Vetë alodimi që bëhet për një vajzë, sepse këto këngë, do të thënë, emrat e këtyre këngëve nuk mesin më të përveçme, këto bëhen sikurse në shumë raste edhe vetë kënga bëhet thotë popullore, mase të rit nuk mund ta dinë autorin, edhe pak mund t'i intereson nganjëherë emri i atij autori. Pavarësisht se për ne si studiuese, si muzikanta edhe përgjithsisht njerëz serioz që ka një interes për ta ditë një gjë. Edhe aq më tepër figura rreth cilës është ndërtu ose është frymëzuar kjo këngë, për mendimin tim nuk paraqet një vlerë. Unë i lexoj me kuriozitet sepse mas herë në mjetet e ndryshme që i shohim janë me interes sepse mas e mund t'i afrohen të vërtetës, por cila është e vërteta? Cila është ajo e vërteta që dini ju, profesor? Unë mendoj që Simon Gjoni, me që në një periudhë kur ai ishte i ri dhe ishte vetë mësues, mos gabohem, në shkollën në gjimnaz ose në shkollën pedagogjike dikun, se për disa vite ka punu në shkollën pedagogjike, ka punu me babën tim, me Gjon Shllakun, edhe kjo është një gjashtë, po baba s'mund t'i hapte këto biseda për ne. Ai ishte edhe jetonte ose ishte fejuar me një vajzë shkodane, që nis për respekt të saj, se sot nuk jeton më, nuk do e përmendim sepse Shkodra e din. Edhe rreth saj është e kriju me ideja që është kriju kjo këngë. Edhe unë divorcuan nga përshtypjen në vite më vonë, është ajo histori, pra po flasim pak a shumë për një tani histori. Pa, nuk kanë jetuar bashkë, sikurse është vështirë. Në atë kohë, mase ishin pak më të rralla këto punë, por sot nuk ka pa shumë interes. Ka ashtu. Por duke u nisë nga serioziteti me të cilin e ka qu jetën ky njeri dhe ai njeriu tjetër, ajo grua, ajo vajzë që unë kam në mend, them që kjo do të jetë e vërteta. Parasysh se të ishin njerëz shumë serioz, si njëri si tjetri, edhe kështu që unë jam më i predispozuar me i besu kësaj dashnie të vërtetë, që ishte edhe finalizuar me një farë mënyrë me një fejesë. Kaq. Profesor, sa ka ndryshuar teksti i këngës që nga fillimi kur është ideuar e deri në vazhdim që sigurisht ka shumë vite? Tesh, me të thënë të drejtën, unë nuk e kam krejtësisht të qartë dhe nuk mund të them me saksi, por në përgjithësi këngët
e kriju me një autor tekstesh, e rujnë autorsinë dhe përgjithsisht nuk ndryshojnë. Mund të ndryshojnë meten autentike se bilen këtë rast me thënë të drejtën me përjashtim kur ato kanë dalë jashtë funksionit ose jashtë kohës së vet ose tregojnë një diçka të sforcuar që është bën atë kohë, më se mund të ndryshojnë, mund të përshtaten, po gjithmonë duke rujt disa anë teknike që ja theksi fjalës, edhe mendimi që muzikor që përçan ajo fjalë, se s'mund të thush, s'mund ngatrosh një pemë me një gur, duhet të rrish në kontekstin e emocionit që ajo fjalë ose ai mendim jep. E në këtë mënyrë mas se mund të ketë lëvizje të vogla fjalësh, por në përgjithësi nuk është deformuar. Po themi rrënja. Jo, sepse po tham tash unë kam një farë moshet, edhe qysh se e njoh atë këngë, unë gjithmonë me këtë tekst. Kohët e fundit unë di që është edhe një strofe tretë që i është duar Lule. Jo, që ishte e asaj kohe, dhe unë nuk jam gjenetari për lloj, sepse miku jem Bernara që po t'ishte këtë do ta thote, se herë ma servili thona, Bert e qove pak gjatë këngën, jo thot, nuk shkoj gjatë, po e bën edhe strofen e tretë. Dhe kjo është pjesë e rëndësishme. Po, është e vërtetë dhe shpesh herë e ndëgjon. Ku të kemi rast ndonjëherë, do të them Berti që ta. Për më tepër me artistë e njohur Shkodra Bert Naraçi, por në fakt kënga Lule Bor është kënduar nga shumë këngëtarë të ndryshëm. Në perceptimin tuaj, në gjykimin tuaj, cili e ka kënduar bukur, pastër, pa gabime? Tash të them të drejtën, edhe pse është me shije personale. Unë nuk jam gjendë të them kush ka kënduar për herë të parë. Këtë nuk e di, mase kjo do të ishte një diçka shumë diku nga vitet 50 është kënduar për herë të parë? Apo edhe më herë? Në ato vite, para vite, rreth viteve, afër viteve 60, po përpara viteve 60, sepse ma vonë pasaj autori ka shku për studime jashtë shtetit, për një periudhë të shkurt kohët, në vendet e lindjes në atë kohë, dhe është rikthy, pasaj ka jetu në pak të Shkodrë dhe pasaj në Tiranë. Cili është varianti që u shihoni ju më tepër kur e dëgjoni, ende sot e kësaj dite? Fjalët përgjithsisht shkojnë aty, por për muzikë të shumë nuk e di cila është autentikja. Se ne nga që e kënojmë dhe shpesh si grup, nuk është se kam në një bile me thanë të drejten këtu me qëfar e kujtojën edhe grupi i Karajfilave ka një variant të vetën. Edhe është një variant i përpunum në këtë rast mendoj prej orkestrës, i përpunum për orkestrën e stradës, mase e qartë. Profesor, për ta konkretizuar këtë bisedë rreth Lule Borës, kemi në Shkodër një festival Lule Borë që nisi si një festival popullor, por që ka marrë trajtën e një festivali eksperimental, kam përshtypjen me muzikë. Çfarë mendimi ke? Po, me të thënë të drejtën, fillimisht unë ishe pak kritik para arsye se një titull i veçantë, i një këngë, me të vërtetë të krijon idenë e një bukurie që është e lidhur paksallë me emrin e Lule, Lule Borë. Sigurisht identifikon Shkodrën. Edhe Shkodrën e kështu me radhë, por unë nuk ishe edhe përse nuk jam, si të thush, me një titull që i vendoset një festivali. Festivali është festival, i cili ka marrë performansën, ka një kursisht edhe këngën e re, e kështu që ka edhe konkurencën me disë këngëve. Pra këta elemente të rëndësishëm janë ato që nikojnë tek ngjyra e festivalit. Kurse një titull i një kohe caktuar, një fryme të caktuar, siç është kënga Lule Borë, e përshosur për mendimin tim një këngë tipike shkodrane të periudhës, domethënë të viteve 60 po themi, që është marrë dhe për model, edhe ndoshta duhet marrë dhe për model po themi, po nuk është për mendimin tim gjetje e madhe për sa i përket formës krijuese, ndërsa si atmosferë mendoj që është një gjetje. Ç'mund të bëhet më tepër për ta zhvilluar ndoshta më shumë? Ç'mund të bëhet? Me të thënë të drejtën, unë ndërsa po vishe këtu për me bëj intervistën me ju, po më shkote mendja që po mirë, pse është e mujtun që kjo Shkodra e krijuesve? Shkodra e muzikantëve, Shkodra Prenkjakov, Shkodra e Atë Martin Gjoks, Shkodra e Adi Muç, po them, ose që të përmendun shumë, Qezades, Tishdais, sot
për kompozitor një edhe njerëz të cilët krijojnë një këngë që s'kan lidhje fare me atë punë. Kjo është një pikë pyetje shumë e madhe, sepse momenti, sidomos 30 vjet edhe kënej, që më vjen keq ta them sepse kjo është periudha kur dëshirat e njerëzve të paktën janë më të lira, edhe ëndrat e tyre fluturojnë paksa më ndryshe. Të mos ketë një përqëllim, të mos ketë një detajizim të kësaj fushë kaq të meritume që e pat Shkodra jonë, dhe që me thënë drejtën deri afër viteve 90 e rriti në maksimum me një zhvillim të përkrym gati thush të forcave krijuese dhe interpretuese të muzikës, mbrapa gjithçka u shujt. Kush e ka fajin për këtë, krijuesit vet apo ata që mbledhin krijues? Unë që jam krijues, unë e ndjej që faji një pjesë e mirë e fajit është e krijuesit. Sepse krijuesi absolutisht është e vërtet. Pavarësisht se ne jemi adaptuar me kohën edhe tashmani na duket diçka normale, që krijuesit mos jetë në ball të atyre që krijojnë. Bie fjala, me që e patëm te festivali. E ka të vështira i miku im që merret të 2 vjet Rolandi me këtë punë, se përpara dije se kush shkruante, sepse ishin kompozitor, edhe adresoheshe drejt tyre për një krimtari, kurse sot kompozitor është e vështirë të gjesh mirë fillt, njerëz që merren me të vërtetë me atë punë. Edhe vetë kjo mënyrë për të gjetë atë që i bën këngën, që mandej mrapa, mos i bën këngën, do ta quajmë kompozitor, është pak e stiqur dhe për mendimin tim, është edhe e gabueshme herë mas herët. Kjo nuk do të thotë që njerëzit nuk kanë të drejtë të shkruajnë, edhe një instrumentist i thjesht ka të drejtë të shkruajë, sepse në atë periudhë kur bie fjala me që jemi të kënga Simon Gjoni nuk ishte instrumentist, fizharmonicist, në atë periudhë që ai shkruajti këtë këngë të mrekullueshme. Kjo nuk e përjashton atë, por kishte me thënë ky korpusi i krijuesve që dikur ishin të mbledhur dhe të organizuar, po themi, më është një fjalë që diku i bën përshtypje lidhja shkrimtarëve, artistëve, po të cilët të jepshin një farë, ajo ishte e centralizuar, kishte problemet e veta, po të paktën si një shoqatë e cila jepte një kontribut, orientonte gjithçka, këto gjëra sot na mungojnë. Edhe kjo përsëri jam kritik s'pari ndaj vetes, por edhe nga gjithë strukturave, sidomos të qytetit Shkodrës, sepse për çfarë do të vlerësohet ky qytet më shumë se për krijimtarinë, për artin dhe për muzikën. Pas Zotit është qytet i bukur, edhe i mirë, po bukuria më e madhe është pjesa shpirtërore që është e lidhur edhe paksa me muzikën. Profesor, duhet të të falenderoj për këtë pjesë të intervistës dedikuar këngës tyre e bor. Faleminderit edhe për jush që më ftut. Me profesorin kam shumë dëshirë prej kohësh, mendoj një dëshirë të tillë për të patur pjesë të programit. Më në fund erdhi një ditë, ndoshta kjo periudha karantinës na bëri të mendojmë ndryshe të gjithëve, dhe më në fund kam kënaqësinë që të kem pjesë e programit. Në fakt në Radio Shkodra un kam pothuajse 3 vite që prezantoj këngën popullore qytetare shkodrane. Është shumë e vështirë, është përgjegjësi. Unë dua ta trajtoj si këshill, tashmë me Marjon emisioni vjen në një version fare ndryshe. Këshill për ne të dy, cilën ti do të kishe, sepse realisht është një fushë kaq e gjerë, kaq e pafundme, sa jemi futur dhe nganjëherë nuk dimë edhe të stabilizohemi ku duhet ne të ndalemi. Unë tash në moment po më vjen një ide dhe po e lidh me atë çfarë i thoshte për nga kova, Timeti, kur ai vinte nganjëherë më provonte në shtëpi, unë nuk e mbaj mend këtë gjë, se ishte shumë i vogël. Edhe kur praga ka vdekur, ishte në klasën e parë, ai vite shumë më herë. Edhe i thotë, ky ka vesh thotë, ka aftësi thotë noc, i thotë babse. Prandaj ti duhet t'i vesh 2 gjana, me një këngë qytetare, këngë popullore pra, dhe muzikë klasike. Pra kjo ishte ajo çfarë i mat mendoj që e ka bë, edhe jam ma vonë më kujtohen si një seri e kalume e diçkaje të bukur, më të them ajo çfarë baba bante me ne. Pra, rreth kësaj unë po dal tek ajo që ju ma para më pyet çfarë mund të orientohemi. Pra, janë 2 piketa kryesore. E para piketa është që të zgjedhim muzikën tonë, atë pjesën më të bukur, më të rëndësishme, pra këngën më autoktone, ato që ne na duket që vlerësohet si kënga më e pastër, më afër intonacioneve tona,
Dhe në radhë të dytë, kjo mundësisht, unë nuk e di se sa ju e keni mundësin, po mendoj që e keni këtë mundësi, që nëpërmjet valve të radios tuaj e shpresojmë ndoshta një të ardhmen shpejt edhe nëpërmjet televizionit, që unë do fjalë të mira kam në dhe shpresoj që kjo të bëhet realitet, sepse Shkodra meriton një gjë të tillë, jo se nuk ka televizione të tjera, por një televizion zyrtar ka vlerën e vet. Ju nëpërmjet emisioneve të ndryshme mund të filloni një farë edukimit serioz, kryesisht të fëmijëve dhe të moshave të tjera që janë drejt formimit. Kjo do të ishte një gjë e mrekullueshme të cilën një pjesë të saj e exhaurojnë, me thënë drejtën, nëpërmjet programeve të veta mësimore shkollat në përgjithësi, nëpërmjet lanëve të ndryshme të muzikës që për fatkeq kohë të fundit, më thënë, në periudhën e fundit janë çumu, këto orë janë ul, por që një të ardhme shpresoj që të rikthehet edhe një herë ajo faqe, sepse është një edukim shumë i rëndësishëm edukimi muzikor. Bota këtë e njeh dhe nëpërmjet kësaj, sidomos sot, edhe instrumentistat marrin një avancim. Pra kënga për të qenë autokton, për të qenë vetvete, sikur se mësojmë së pari gjuhën shqipe dhe pastaj një gjuhë tjetër, ashtu do të mësojmë dhe të bërmosim së pari me këngën tonë, me intonacionet tona dhe pastaj tjetër një diçka të ashtu. Profesor, po rrezikojmë ta humbasim të paktën të ahengu shkodranxhi që është më i vjetri, më i vyeri. Ahengu mund të ketë një farë rrezik për muzika tradicionale, kur nuk do të shoh, sepse është pjesë e shpirtit të krijues dhe admirues të artit të qytetit tonë. Prandaj kjo nuk e mendoj që nuk rrezikon, por mund të rrezikohet cilësia e saj. Nëse ne këtë këngë nuk e rrujmë, nuk e japim në variante gjithmonë e më të përshtatuna për kohën, sepse me të thënë të drejtën, po marr një shembull mase për mjeshtrave tonë, që është po themi biknoja, që sot jeton më, por ngjizimit e tij janë edhe një pjesë edhe të mira të kuruara me kujdes. Pjesa tjetër që është lidhur me të kënuarit në një periudhë të kaluar, nuk krijon interes më. Atë vetëm për një formë studimi njëri mund ta ndjejë, nuk nije një kënaqësi. Unë shpesh herë ndiqoj një radio, nuk e di çfarë është, që jep këngë shkodrane, dhe më duket vetja më shkon diku, jo për të keq, por e them që më duket vetja sikur jam aty kur ishe i vogël, 6-7 vjeç, kur ndjejoshim te Radio Shkodra ato gjëra. Mirë është me i kujtu, po më duket diçka e largët. Ajo një, po tjetra, ajo është muzeu, po tjetra, ku është laboratori i cili krijon, përpunon dhe çon përpara këtë gjë, kjo pra është pjesë e rëndësishme e edukimit dhe ju këtë gjë mund ta bani me seriozitetin. Për rrezikun që thoni ju për një pjesë të rëndësishme të muzikës qytetare shkodrande, që është e lidhur kryesisht me ahengun qytetar, i cili është me të thënë drejtën i huazuar, por që është bërë pjesë e kulturës tonë. Këtu ka edhe me sa divet ekziston edhe një mbështetje zyrtare që e bën edhe Bashkia e Shkodrës nëpërmjet qendrës kulturore, një herë në vit është ajo, por unë mendoj që ajo do të ketë forma për herë më të rëndësishme. Pse? Sepse ka një vit kohë që ky aktivitet të përpunohet, të ideohet në mënyrë apo në një variant të ndryshëm. Këtu përgjithsisht pa dashme me fy organizatorët dhe pjesëmarrësit, bën ata këngë sikur se shkojmë në ndarë, më marrin vetë dhe bëjmë disa lart. Nuk jam dakord me këtë. Mase në një rast mund të ketë rezultate të mira, sepse improvizimi parë do të shihet me kujdes se çfarë sjell, sepse ahengu është një muzikë pak e largët dhe çon një botë pak sa më të largët, jo në atë aktualen, prandaj duhet me u fut me kaq kujdes saqë ajo të bëhet e pëlqyeshme, mos bëhet e pendimit, fike se erdhi kjo e ka hershme. Absolutisht, sikurse edhe për këngë të tjera që përzillen. Edhe këtë masë edhe Radio Shkodra, nesër televizioni i Shkodrës, duhet që të kërkoni në arshivat tuaja, sepse me vjen keq, më duket se aty ka pas damtime, sepse ato kanë nevojë edhe për rinovim, të shihet me kujdes çfarë ekziston, sepse aty ka regjistrime të para të drejt për drejta, shumë herë që janë hell pastaj, janë bërë në studiot të Radio Shkodrës. Unë e maj me një gjë aty, po ato janë shirita dhe mase kanë problemet e veta. Pa diskutim, mundohemi çdo ditë, por normalisht është një punë e jashtëzakonshme. Ju keni kujtime në Radio Shkodra, profesor, dhe cilat do të ishin ato ti ndani me ne?
Shumë, sidomos tek Radio Shkodra e re, po I tham kjo ku ju jeni sot me atë Mirë, me që po thua e re dhe po e cilëson. E vjetra ku ishte dhe si ishte? Mosha ime edhe masa edhe ma të je majnë mend që ishte në krajin Karshin, në krajin e majtë ta. Jo, në krajin e majtë ta atët. Atë sot nuk është, në momentin që nuk u ba ma funksionale, u shpështu aty. Me thënë drejtën ishte një event I jashtëzakonshëm, sepse kjo nuk ishte thjesht një radio, kjo godin ku ju vetë keni, ku sot ju punoni, ishte një hapsin e jashtëzakonshme, edhe mase ishte një njerëgjanat ma të bukra, por që për momentin ku ajo nërtu, ishte arti vetë, dhe vetë jeta e radios ishte paksa në ramje. Pra nej, unë kujtoj me nostalgji, po thamë se janë gati rreth 30 vite, herë mas heret, aty ne kemi shku, kemi organizu, sidomos me miqë tonë, mund shpohime përmendem se unë gjithë miqë kam, janë shumë janë, ne ishim pjesë të intervistave, ne ishim pjesë të ideve të ndryshme që jepishim, ne kemi punu, sidomos nëpërmjet mendimin e teknikës suj, ciklet të ndryshme, sidomos të muzikës moderne, majnë mend këtu, ta përmend Vitor Jubani, I cili me ato disit e veta mante, gjithashtu edhe Lek Plani, që sot nuk është ma, punoj si menshëm, sa në pension, Paçalim Hilli, si gjithmonë tekniku jashtë edhe pasionant. Unë për e durve të ti kam shumë inqizime dhe regjistrime të korit polifonik për nga kova, që në studiot tuja ne I kemi realizu në formë krejtësisht miqësore, edhe që I japin vlerë mase edhe një farë arshivit të vogël që mund të ketja. Po edhe miqë tjerë mandej materiale drejtues të ndryshëm, deri tek Dasha Mirë, që është sot e me rrallë gjithë Bardh Shmaja, Pasqualina, Gruda, po edhe në mënyrë të veçantë jetë mirë Shpuza, të cilin unë e kam mik, edhe me thonë detën, ndoshta aty është konsolidu kjo miqësi shumë e mirë, sepse ambienti ku punohej dhe njëkohësisht do të kujtoj edhe një event tjetër, lidhjen për jurit e festivalit kombëtar, që ishin shumë interesante. Në 3-4 qytetet Shqipërisë lidheshim drejt për drejt dhe ne kishim drejtën për me votu për këngët e festivalit kombëtar, që ishte një event I jashtëzakonshëm, shumë I bukur edhe në të njëjtën kohë sigurisht, edhe ne me thënë drejtën jemi tregu korrekt për me majt atë, do më thënë, dinjitetin e... Të mungon diçka nga ajo kohë që ti sot nuk e gjen ndoshta profesor? Po, gjithnjë është një kalume e bukur, gjithmonë metet dhe njeru ka dëshirë ta rikrijoj në mendjen e vet, njëkohësisht kjo nuk mbetet vetëm të dorëzosh për atë kalumes, po mbetet si një rrugë e hapun për të rikriju, edhe pavarësisht se një moment njëru shputet për një ambientit, mund të rikthehet, dhe kjo është gjithmonë e mundur, ndërsa të jemi brenda qytetit tonë, unë shpresoj që radio të marrin një formën e saj, sot me teknologjinë më moderne që është për hap, ajo studio që është më e mirë në Shqipëri, me përmasat më të mrekullueshme, jo të një studio të radios, por të një studio të vërtet televizive, edhe më mirë se ato televizionet private, them po që se aty diçka investohet, ajo studio është sepse ka ndeshjen dhe strukturën e saj shumë të përkryer. Falenderoj shumë për këtë pjesë sepse ju e thoni edhe emocionet I kemi ne që jemi pikërisht në ato studio, edhe urojmë që vërtet bëhet diçka më mirë, edhe shpeshherë me Marjon edhe e përmendim, dëshira për ne është të rikonstruktohet, pse jo, dhe të sidhet, sepse është krim nëse dëmtohet, domethënë sepse çdo ditë është në ramje. Ajo është një pasuni, jo vetëm e qytetit, edhe nëse ne gjithmonë kemi përpara një kritik për atë çfarë bëhet sot, ajo mund të zgjidhë shumë prej problemeve, të cilat janë lidhur edhe me një farë mos përgjegjësie që një bie fjalë një televizion privat man ndaj disa angazhimeve o disa vlerave të vërteta të qytetit, sepse ato janë lidhur më shumë me biznesin. Ndërsa një radio, një televizion lokal, I cili është I koncentruar në një parim të veçantë që është kultura qytetare, man përgjegjësi tjetër dhe për këtë arsye ato po themi në thojza kompozitorët, jo kompozitor, kur të vinë aty do të kenë vendin e vet, por nuk do të marrin ato vlera që mas e njëherë nuk I kanë. Unë dua
edhe të ndalem për sa i përket ne përmendëm edhe kujtimet edhe të gjitha, por dua këngën tënde më të bukur që ti e quan të tillë. Nuk po themi vetëm shkodrane, ndoshta pse jo e shpërndajmë pak më gjerë. Nuk e di nëse ti ke një tipike që e ndjen ndoshta më shumë. Me thënë të drejtën, mu më pëlqen muzika në përgjithësi. Edhe një mjeshtër i madh, Stravinski, thoshte këtë gjë që në çdo kohë, në çdo ambient, në çdo vend të ndryshëm, gjehet një muzikë për të kënaqur. Pra, nëse ne jemi bie fjala në Orient, ne na përshtat një muzikë e ndryshme, ajo që është tipike e vendit. Jemi, po themi, në Azi, në Kinë, në Amerikë, gjithmonë na lidhet me një herë në formë automatike na krijohet bukuria një këngë bie fjala. Sa flet për Amerikën, mu më kujtohet Elvis Presley bie fjala. A din, flasim për Italinë, më kujtohet Modugno, a din, e kështu me radhë. Kjo është e para. E dyta është, mandej janë këngë që janë lidhur me momente të caktuara, kryesisht të rinisë së njerëzve, sepse aty janë pjesë ma anërruese mase të tonat, edhe muzika e këngë të rinisë. Me të thënë të drejtën, ne kemi nik shumë këngë italiane. Me të thënë të drejtën, në vitet 70 kështu, kur ishim edhe të ri, ishte atëherë hit parejt që jepej nëpërmjet valve të radios italiane, që me pak vështirësi, domethënë e ndëgjonim, ishte pak e ndalume ajo punë, po gjysë e ndalume, me faza. Kishte faza kur ishte më shumë, kishte faza. Po, ato janë këngë të cilat të vitet Baljoni, bie fjalë, Mina. E janë këngë që shpeshherë bile sot që janë rritë edhe fëmijët thonë, po mirë babti din një pafundësi këngësh. I tha mund di shumë, di me vishkullu, po me fjalë din Berti, bie fjala. Kështu, do të thënë janë kjo. Unë këtë intervistë do ta mbaj si më të vëre që kam për vetë faktin sepse sa më shumë që ne rrim me ju, aq më shumë kemi dëshirë të diskutojmë edhe më duket sikur harroj faktin që ne jemi në intervistë dhe kemi një kohë të kufizuar. Por unë kam publikuar kohë të fundit një intervistë që ju keni dhënë dhe jam dalur pikërisht tek një pyetje për sa i përket këngës popullore të përpunuar. Ju aty e keni dhënë një përgjigje dhe si e mendoni dhe si e shikoni sepse audienca e emisionit kënga juaj realisht është e madhe dhe e meritojnë një përgjigje sepse ne i falenderojmë shpesh për prezencën e tyre, por dhe prandaj organizojmë të tilla intervista që ata të marrin satisfaksionin e duhur. Unë paksa e pareka, po tesh po e tham në format ashtu. Kënga është një vlerë e cila është e shkruar, është e fiksuar në një moment të caktuar dhe pastaj ajo i te i kalon kufit e kohës. Bie fjala, unë po marrë një diçka pak më të ndryshme për ta banë ndoshta ma kuptim plotë. Hymni i Europës, është i marrur nga vepra para 200 e sa vjeç e shkruar për Beethovenit dhe është zjarr një pjesë e vogël e saj. Pse? Se përfaqëson bukurinë shpirtërore, vllazninë, lirinë e njerëzve. Kështu edhe kënga në vetvete. Nëse është një këngë e krijuar me një kohë të caktuar, ajo duhet të jetojë. Por, ajo nuk mund të jetojë në qoftë se nuk, si thona na, me i bë hysmet. Ajo ka nevojë për hysmetin e vet. Pra, ju me të drejtë me pyet parë, cila është me kolegun, me pyet cila është varianti më i bukur i lërborsh. Unë mase nuk u përgjigja si duhet sepse nuk jam gjendje duhet një studim për ta thënë një gjë të saktë për kësaj. Për arsye se variantet me të cilat vjen kënga ose që kërkohet për të ardhur janë pikërisht ato që ne i quajmë përpunime. Mase një ndryshim formacionit, një herë është bëhet me orkestër të madhe, një herë bëhet me një orkestrin të vogël. Këtu ndryshojnë disa elementa, që janë elementa timbrik, që i themi ne, ndryshojnë ngjyra e këngës, po në të njëjtën kohë mund të ndryshojnë efektet ritmike. Bie fjala në vitin, më kujtohet shumë mirë, 1997, mrapa mandej këtu u ba nami, për arsysh, po ne patëm, fatkeqësisht, në shtëpinë e pritjes, shtëpia pritjes sipër në Kodrat e Tepës, ne patëm organizu një serate ku u përformuan këngë qytetare, shkodrane, kryesisht pjesa më e madhe, çfarë formet? Nga artistat e ndryshëm të njohur shqiptar. Dhe çfarë tentuam të bëjmë me këtë? Kënga qytetare kryesisht i përket këngëtarëve shkodranë, sepse ato e kanë nxjerrë në skenë, ata e këndojnë dhe e thomi.
ka kënu Biku, e ka kënu Shyqi, e ka kënu Bujari, e kështu me radhë, ne I themi emnat ma parë, emnin e këngëtarit se emnin e autorit. Normale, sepse ai e jep jetë kësaj. Aty ne tentum dhe jo në të gjitha ato çfarë kishim grëmullu, por një pjesë të mirë këngë të jep një variante të reja, të modernizume, pa prek melodin dhe pa prek mundësisht edhe tekstet, përveç se në një gjë të vogël që ishte jashtë kontekstit kohor. Këtë gjë kemi ba. Me kamet peng edhe shpeshherë edhe me mikun tim Filip Goraziu ne e përshpërisim, si më thonë, sepse për me rivun masash, këtë gjë kanë ba tjerë, se ka ba Shpetim Saraçi, por në formë të organizuar Shkodrës, mas e I tokonte edhe përse I mundet ti tokoj, ti ba një gjatë tjë, të rivlerësoj, të riqfaq, sot më dhe ka mundësina shumë të mrekullueshme, sepse në 97 nuk kishte mundësinë e videove, sot janë mundësi të tjera, dhe përmjet, pra mund të bëhet një punë e shumë fisht, bukuritë e qytetit, në përmjet videos, bukuria, mrekullia këngës, aftësia e këngëtarëve të ndryshëm për të interpretu një këngë të kalume, janë ta element, po mund të numërojmë edhe të tjerë, se po të shihen me kujdes, të cilët I bajnë një shërbim të mirë, jo vetëm artit e këngës qytetare shkodrane, po edhe qytetit. Sepse sot, kush është kjo Shkodra? Shkodra, mirë, lulebora tipike lule. Tjetër që është kënga. Tjetër që është kalaja. Por këta janë gjana që në ndihmojnë mas edhe për turizmin e për shumë mënyra të tjera, sepse nëpërmjet tyre kjo bëhet një njohje në Unë duhet të ndalem edhe tek e fundit që nuk rrit do të pa thënë që së fundmi kam parë, nuk e din që se është e nevojshme ta rikujtoj me foto. Është një foto që kam parë ditën e pagëzimit tuaj, ku keni qenë normalisht fare I vogël. Është e nevojshme të ta rikujtoj ta shikoni? Okej. Mirë. Juaj ju mban në dorë gjyshja më duket apo është një personazh tjetër? Do duhet ta dija. Është një muri njerëzish aty, është një emocion që ndryshe sot. Ajo është një foto historike, aty janë njerëz familjes tonë të gjithë. Është dita më si në atë rast, unë kam lind vitin 60, edhe jam 60 vjeç para. Urojmë edhe ditëlindje, se tani sapo keni patur ditëlindjen. Dhe ajo është një fotografi e njerëzve të afërt. Por ne, do të thënë, një zakon edhe një rit, po themi, që është pak I lidhur me fen, po themi është pagëzimi I fëmisë, ku nuni dhe nuna. A janë ata që e marrin fëmin për këtë ceremoni. Dhe aty janë, jo më pak, ose më shumë se Pranga Jakova dhe Rozha Jakova. Janë kushit e babës tim, janë pra... Sikur të pak zvënda me talentin kështu. Po, Pranga I shkret, dhe kjo është një fotografi historike, por në gjitha rreth aty është një ekstrakt I gjithë familjes së ardhshme, se janë edhe motrat e mia, edhe janë edhe kushejt e tjerë, sigurisht nana me baben. Një fëmijë talent brez pas brezit që trashëgohet edhe nga fëmijët fatmirësisht, për të thënë. Me thanë të drejtën, kjo puna, ne kthehemi vetë shkodrant, mund të krenohen me atë çfarë bën vetë si qytet dhe janë pjesë e kulturës së artit. Ja ma familje të cilat e kanë pas këta ditë dhe sigurisht që ajo do të shkojnë përpara. Pavarësisht se unë me thanë të drejtën, sikurse nuk ja këshilloj përgjithsisht askuj që fëmijët me detyrim t'i fusim në rrugën që nana ose baba din, ato kanë të drejtën e vetë të informohen, të marrin dije, të marrin formimin e tyre nga ajo çfarë din më mirë nana dhe baba, se janë njerëzit më të afërt, s'ka si bëhet më, dhe në vazhdim të zgjedhin jetën e tyre. Por çdo se ato prapa të shkojnë në forma të Është tendenca e prindërve mirë me mirë thojnë, po. Ato vetë duhet të zgjedhin, sepse jeta në fundit është e tyre, deri një moment janë mbrapa më. Ato e vazhdojnë vetë. Unë të falenderoj me gjithë zemër. Thash edhe një herë nuk do të kishte fund kjo intervistë, për këtë të premtoj sepse e shoh që fjalë pas fjale del një tjetër që kemi dëshirë të dimë më shumë dhe mesazhin e fundit të përshëndetjen për dëgjuesit e Radio Shkodrës. Unë do ta mbaj me shumë dëshirë dhe këtu do të fus gjithë stafin, edhe ky urim të jetë kryesisht për ju. Sepse unë kam pas gjithmonë një derë të hapun Radio Shkodrën dhe kështu si e kam edhe sot. Edhe shpresoj sikurse unë, edhe shumë miq të tjerë, të cilët herë mas herë unë shoh në emisionet tuaja, ta kenë një derë të hapun. Edhe uroj me këtë rast që spektatorët të kenë së shpejti një dhuratë më të madhe për ta,
që mund tjetër lidhur diçka me një studio televizive fillimisht, nuk po themi me atë më të madhe, në mënyrë që me të vërtet Shkodra të ketë çfarë të shohin. Edhe ju njëkohësisht shtrëngoni mirë dhe të keni çfarë të jepni në formën më të mrekullueshme, aftësitë i keni të jeni edhe Në fakt, me që e ngacmove këtë temë, shpeshherë me Marjon diskutojmë edhe ëndra ime, uroj që vërtet të realizohet. Pse të realizoj një televizion tjetër kur ne mund të realizonim shumë mirë 100 vjet e më tepër këngë popullore shkodrane? Pse jo, do t'ishte për të rikujtuar të gjithë këtë dhe për t'ia dhuruar botës? Ashtu vërtet. Secili edhe prej televizioneve lokale, ato bajnë detyrën e vet, sepse ata qytetarë janë njerëz dashamirës në karçeartit, por kjo është detyrë, e cila është një detyrë e munguar sepse ju nuk keni kushtet për ta realizuar një gjë tillë. Prandaj uroj që spektatorët të shpejti të kenë. Ju një hap e keni bën, që na detyroi korona për me dalë këtu edhe një pjesë e zaurum, domethënë dolëm nga studia. Tash e puna është që kur të him rand, him me të vërtet me ata reflektorët e duhet me ata dritat. Falenderoj që se na dhe shpresë me këtë. Sigurisht. Unë edhe këtë po flas. Faleminderit.